Të lutem zoti Boçi, po njoftoj tek procedurë. Organizonte protestën e saj më paqësore të organizuar ndonjëherë, sipas një skenari pervers dhe më të pisët që ka ndodhur ndonjëherë në politikën shqiptare është goditur kryetari i opozitës. Dhe jo vetëm kryetari i opozitës, në qoftë se i referohem gjuhës mediave tuaja, një deputet i Parlamentit Shqipërisë. Dhe ky parlament sot bën sikur s'ka ndodhur asgjë, ky parlament hesht, ndërkohë që kjo dhunë është instaluar në këtë parlament që nga viti 2013, kur është goditur fillimisht zoti Strazimiri dhe pastaj ka vijuar me mbushjen e këtij parlamenti me kriminal, me kandidimin e kriminalëve në pushtet lokal dhe kemi arritur deri në atë pikë sa goditet kreu i opozitës. Në këtë parlament nuk mund vijohet as me fjalë bukra, as me fjalë normale, sepse sot ky parlament duhet jetë në këmbë për të mbrojtur dignitetin e vet, dignitetin e politikës, sepse digniteti i këtij parlamenti, digniteti i opozitës është digniteti i qytetarëve. Atë ditë nuk u godit Sali Berisha. Harroheni, nuk goditet Sali Berisha. Është goditur opozita, janë goditur qytetarë dhe ka një të akuzuar vetëm në opinionin publik dhe politik. Dhe organizuesi i këtij skenari është ai që mungon vazhdimisht në sallë, është kryeministri. Ai duhet të ikë nga kjo sallë, ai duhet vit paraqitet këtu të jap llogari për këtë krim të shëmtuar, për organizimin e këtij krimi të shëmtuar, të mbajë qëndrimin e tij dhe madje jo vetëm kaq, të vi këtu dhe të deklarojë dorëheqjen e tij. Boll më, shqiptarve i ka ardhur deri aty ku s'mban më. Jo thjesht nga ana ekonomike, jo thjesht nga ana politike, por nga sulmet e vazhdueshme që ky kryeministër në forma të ndryshme i bën qytetarëve shqiptar, duke arritur në kulmin e organizimit të një sulmi ndaj kreut të opozitës. Ka realizuar atë skenar, cilin e ka mirëmenduar, cilin e ka artikuluar vazhdimisht këtu në këtë sallë, duke kërcënuar drejt për drejt Sali Berishën, duke kërcënuar drejt për drejt Edi Palokën, duke kërcënuar drejt për drejt Podeshe, Gazbardhin, antarët e tjerë parlamentit, këdo deputet të opozitës, vetëm CSI të eliminoi dhe të mbylli gojen opozitës. Jo vetëm opozita që është në këmbë, po i gjithë parlamenti duhet jenë në këmbë. Dhe gjithë ne duhet mbrojmë këtë lloj digniteti. Boll me heshtje, nuk duhet vazhdojnë në këtë normalitet, përgatisni qëndrimin se jeni kryetarja kuvendit dhe ne ta votojmë këtu, për ndryshe nuk ka normalitet as në këtë parlament, as në politikën shqiptare. Faleminderit.